Kryeministri i Izraelit, Benjamin Netanyahu, reagoi përsëri ndaj spekulimeve në mediat sociale që pretendonin se ai kishte vdekur, ndërsa postoi këtë të martë një video të re, kësaj here me momentet e takimit të ambasadorit amerikan, Mike Huckabee. Huckabee tha duke qeshur: "Presidenti Trump donte të sigurojë që ishit mirë", ndërsa Netanyahu ju përgjigj me buzëqeshje: "Po Mike, jam gjallë." Ai gjithashtu ironizoi teoritë që pretendonin se videot e tij të fundit ishin krijuar me inteligjencë artificiale. "Ne shtrëngojmë duart me 5 gishta në secilën dorë", tha Netanyahu. Gjatë takimit, Netanyahu tregoi një kartë me emrat e udhëheqësve të lartë iranian që Izraeli po i shënjestron. Ai tha se kishte fshirë 2 emra gjatë natës, Ali Lariani dhe Golamreza Soleimani, të vrarë së fundmi, ndërsa theksoi bashkëpunimin e ngushtë me SBA-n. "Ajo që po bëjnë presidenti dhe forcat amerikane është e pabesueshme. Ne jemi krenar që qëndrojmë krah për krah me ta dhe po heqim qafe këta që synojnë armë bërthamore dhe mund t'i përdorin kundër qyteteve amerikane. Ata nuk do t'a bëjnë këtë, ne do t'i zhdukim nga faqa e dheut", tha ai. Video e re vjen pas përhapjes së teorive konspirative në rrjetet sociale, të cilat Netanyahu i mohoi me humor dhe vendosmëri.